Më shkruat sepse doni të tregoni një histori, mbasi unë tregova historinë ose më saktë një djalë shqiptar në Rems tregoi historinë e tij me ambasadën shqiptare në Paris. Dhe u thot, kam dhe unë një histori për treguar në Athinë. E hapur për treguar historinë tuaj në Athinë, pastaj dua të di nga keni vajtur ju në Athinë etj etj. Po si fillim, arsyeja pse ju më shkruat? Nuk është ndonjë histori shumë e veçantë. Unë e pash shumë shkarazi atë historin e ati djali, edhe ishte vendimi mi qastit, shumë spontan, që unë tash se jo të mos tregoj dhe unë historin që kam patur këtu me dokumentet në Greqi. Nuk kam vuajtur shumë, jem e sinqer, por për deri sa ka evoluar gjithë këtë proces, unë thash pse jo që të mos e tregoj të proces, se si jam ndjerë unë gjatë gjithë këtyre viteve para ambasadës shqiptare në Athinë. Po pse, keni pasur gjithmonë lidhje me ambasadën? Keni pasur punë gjithmonë me ambasadën në Athinë? Kam pasur, jo e kundërta. Nuk kam pasur shumë lidhje me ambasadën, po thjesht kur krahasoj, kur kam vajtur për herë të parë në ambasadë, duhet të ketë qenë viti 2000, unë atëherë po bëja letra këtu që të bëja një shkollë profesionale, sepse unë kam mbaruar gjuhë letërsi. Në Tiranë. Në ku? Në Tiranë? Në Tiranë dhe po bëja atëherë të disa dokumentet për një shkollë profesionale që doja të bëja këtu. Të cilën e bëra, okej. Duhet bëja në ambasadë. Shkova me i shoqen time. Atëherë punonim të dyja, punonim në zonën Plaka, në qoftë se e keni parasysh. Po, e kam parasysh. Duke ditur përngjisht, anglisht, ishte shumë e lehtë të gjeja një punë atje, si fillim, edhe shkova në ambasadë. Nuk kam për të harruar asë njëherë atë ditë. Ishte vapë, ishte verë, ne ishim me plot kuptimin e fjalës në rrugë, edhe prisnim për të hyrë në ambasadë për të mbaruar punë. Duke kaluar vitet, qëlloj që unë pastaj njëre pata të ndirë pasaportën në Shqipëri, pastaj qëlloj prapë në vitin 2012, por unë bëra prapë dokumentet për pasaportë, por në këtë radhë i bëra në ambasadë. Edhe rezultati ishte, domethënë, më parë diçka shumë të kundërt me vitin e largët 2000, por unë pata vajtur për herë të parë. Klima kishte ndryshuar komplet, ambasada kishte shkuar në një adres tjetër, shumë më komode, komode në lidhje me shërbimin, dua të them më shumë. Nuk ishim më në rrugë, nuk prisim në rrugë, në mes të vapës, në mes të pluhurit, dhe akoma më vjen parasyve një zonjë greke, e cila kishte shtëpinë aty afër tek ambasada e tjetër, edhe shumë e revoltuar, tha, kjo gjendje nuk mund të vazhdoj, nuk mund të vazhdoj kështu, sepse shumë njerëz lehra që hidhin, për fat keq, lehra që hidhin. Të gjitha to, më vite parasysh kjo, kur pash gjendje në 2012, në thash, tu është bërë punë, unë djeva në mirë, prita brenda, nuk prita jashtë. Për një moment, kisha midis këtyre dy periudhave, ne kemi pasaportizimin në një qytet të vogël jugor, të mos e them emrin. Kur pata vajtë njërë për të nxjerrë pasaportën, nuk e gjeta zonjën atje, duhet merja certifikat, duhet certifikat familjar, certifikat lindje nuk e majmë. Më falë, në Shqipëri, po fletë? Në Shqipëri, po. Mi distyre dy periudave, unë pata bërë edhe njërë pasaportën atje. Nuk e gjeta zonjën, më thanë, ku është tyeta, ku është zonja e zgjendje civile? E shkot e kafe, dhe ta gjeshtë në kafe. Okej, pash njërë vërdal, nuk mund të merja kafe të gjithë qytetit, mëra, nuk e di se cili është në cila është kafja e saj e preferuar. Okej, për të tia, nuk do të ndisha mirë që përse unë të kërkoja të në kafe. U revoltova, të me sinqerë, kërkova të kryetarin e bashkisë, më priti. I thash problemin, shukëshu, unë kam ardhur dy ditë për këtë punë. Okej, unë nuk vija shtë orarit, unë nuk i vajta në shpi zonjës që të kërkoja asë një nderë, unë pajta në zyrë në orarin zyrtar. Dhe përgjigja ti ishte shumë befasuse, edhe ofendue se mund them, për të gjithë ne që jetojmë jashtë Shqipëris, a i më tha, ju shqiptarë që jetoni jashtë Shqipëris,
vini këtu në Shqipëri dhe doni t'i bëni punë tak tak. Sa i brënda... kishte punë shumë ai? Po, tak tak. I thash, më vjen shumë keq, më vjen shumë keq, nuk i tani nuk i mbaj më çfarë. Fjalët po isha vërtet shumë revoltuar. Më vjen shumë keq për fjalët tuaja, por sinqerisht më vjen turp në vendin tuaj. Për ju më vjen turp. Edhe ika. Në çfarë qytet isha? Në cilin qytet isha? Tani po ta the. Në Tepelen. Në Tepelen. Kryetari i bashkisë të Tepelenës, dhënë të si interesant, dhe më thënë. Ku bëhet ai tani? A nuk e kam idenë fare, sepse unë nga i moment mora vendimin që unë nuk do nxjerr më pasaportë në Shqipëri. Aha. Dhe kur vajta vitin e kaluar, kishim për të rinovuar pasaportat tona, kartat e identitetit, gjithçka, kartën e identitetit të timbiri, i cili nuk ishte nxjerr ndonjëherë deri tani, është 20-21 vjeç, bëra komplet në përmjet i Albania, komplet procedurën, edhe ndihem kaq mirë, edhe kaq këndshëm, e kaq komode me gjithë të procedurë, bëra regjistrimin, mbylla takimin, pa bëra pagesën, të gjitha, dhe kur vajt atje, edhe shërbimi në ambasadë, ishte nata me ditën në krahasim me vitet e kaluara. Unë pash që atje kishte goxha persona që shërbenin, shumë të sjellshëm, shumë vajzat të sjellshme, të djemë të sjellshëm, edhe në shërbim, edhe nuk prita fare. Kjo për mua ka shumë rëndësi, sepse unë, në qofë se duhet vetë njërë, duhet vetë atje, duhet, po prisja gjithë ditën, se më para gjithë ditën pristin. Se duhet të vuanim kaj shumë? Edhe thashtë në fillim, nuk kam vajtu shumë. Ka me bashkëdhetar tjerë që kanë vajtur akoma më shumë, sepse kishin lloj tjetër letrash. Okej? Do me thonë, Qelesina, ti doje të më tregoje kënaqësinë tënde për këtë ndryshim. Kjo ishte gjë? Kjo ishte. Unë tamam, edhe thash edhe në mesazh që në fillim, që ndodhin gjëra të bukura, gjëra të mira, fatmirësisht akoma. Unë e shikoj si një evolucion shumë të madh, kur e krahasoj, ju mund të mos e keni jetuar, po mund të keni parasysh se si ishte Shqipëria e fillimit të viteve 90 me Shqipërin tani, në shërbim. Nuk e di tani praktikisht se sa të lehta janë gjërat atje. Ja, kështu se shtu ati, me Albania, ti hynë edhe mbaron punë për çdo lloj sistemi. Dhe kjo është një gjë që njerëzit nuk e di pse, po nuk e thonë, mendojnë që të takon të jesh mirë, po kemi qënë dhe keq, dhe duhet thënë sa mirë jemi. Vërtet, Albania është... Kaj doja të afeksoja, duhet thënë, është bërë një punë, unë thëpse është bërë një punë kolosale. Akoma edhe Greqia, që i takon bashkimit e Europian, këtu e shumë vite, këto shërbimet në përmjet internetit, i ka fukur vitet e fundit. Dhe me thënë, në disa gjëra, unë shikoj goxha hapa, që ka bërë Shqipëria për para. Na e ka bërë jetën më të lehtë, sigurisht që nuk varet nga ambasada direkt, ambasada është institucion, ministrisë jashtme, okej? Por jam, kam gjellur shumë e knashur edhe i falenderoj shumë edhe gjithë punojës të ambasadës dhe më bëjnë edhe shumë aktivitetet të bukura. Ndihem shumë mirë, tani, ndihem shumë mirë. Sa bukur. Nuk më ka ndodhur në fakt që dikush të dojtë të lidhet në emision dhe të falenderoj, të tregoj sa mirë ndihet, thjesht, kaq thjesht sa ti.